Ne jemi përpara disa sfidave specifike që duhet të shikojmë. Pari na duhen bashki më eficiente se ato që kemi sot. Ne kemi bashki sot të cilat ja dalin performojnë më eficiente, por kemi edhe mjaft bashki të cilat nuk ja dalin të funksionojnë në mënyrë eficiente, aq sa duhet. Sfida e dytë që kemi është zhvillim i qëndrueshëm dhe i njëtrajtshëm. Gjëja që kemi parë gjatë këtyre viteve është që një pjesë të bashkive ja kanë dalë të funksionojnë mirë, përmirësojnë masivisht territorin e tyre, të kenë investime, të kenë përmirësime të infrastrukturës, qëndrave, shkollave, rrugëve, të ndërlidhjes të fshatrave me zonat urbane, por kemi bashki që nuk ja kanë dalë aq mirë. Së treti kemi padyshim një sfidë demografike, e cila lidhet me dy elementë. Së pari lidhet me një lëvizje të njerëzve nga zonat rurale drejt zonave urbane dhe një lëvizje të dytë që është nga njerëzit që lëvizin nga periferia drejt qëndrave të mëdha urbane. Dhe sfida e pestë që unë mendoj në fakt është ajo që ndërlidh në mënyrë të qëndrueshme gjithë tirat, është sfida që lidhet ngushësisht me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne kemi hapur tashmë të gjitha kapitujt, madje para pak javësh morën nga Bashkimi Evropian lajmin e mirë të mbylljes së IBAR-it ose atij që është procesi i fillimit procesit të mbylljes negociatave të kapitujve. Teksa kjo duket si fjalë burokratike, në thelb do të thotë që ne kemi filluar të dakordsojmë si do strukturohen ligjet shqiptare që të jenë në përputhje me ligjet evropiane dhe që ne nga ana institucionale të jemi të gatshëm për të futur në Bashkimin Evropian.